Dhe arsyeja pse ne s'po marrim pjesë në votim është e qartë. Ka shkelje të kushtetutës. Kalimi i votimit, prej votimit të hapur në votim të mbyllur është antikushtetues. Dhe ne nuk dëshirojmë me u bë lojna të vetëvendosjes me shkel kushtetuesen. Është partia që më shumë të ka shkel kushtetuesen, që ka bë më shumë të ligje antikushtetuese, që jemi detyruar të dërgojmë në gjykatën kushtetuese, dhe ajo që ka deputeti para prak tha, dhe që deputetet dhe kryeministri në detyrë po thot se po na akuzon bile që po bëhem prapambetur duke mos e votuar një grua e cila është propozuar, por në të kundërtën ne si Aleanci kemi propozuar dy gra që janë të lëvizjes vetëvendosje dhe që kemi thonë që për asnjë kush do i votojmë, që po bin teoritë e tyre. Po e ka shfrytzuar kryesuesi të drejtën e tij që brenda 48 orëve me e thirr nesër seancën. Nuk kemi rënë dakord, as unë, as PDK-ja, as LDK-ja ka qenë kryesisht dëshirë dhe lëvizjes vetëvendosje dhe kryesuesit të seancës. Ishte edhe kërkesë që të shtyhet, ndoshta jo të premte po të shtunën, ne nuk e pranuam sepse e thot qartë kushtetuesja që brenda 48 orëve duhet të mbledhemi në seanca deri në konstituimin e konventit, ma ata nuk kemi pajtuar fare, ndërsa për ndryshim të orarit është zoti Dehori ka ndryshuar pa miratimin tonë.